Me qenë se po flasim pak këto dhe për aspektin financiar, tërgona do të ketë zbritja, se kjo është një tjetër pyetje që do ta bënin edhe shikuesit. E vërtet, Panaire, ne si organizatore kemi një kërkesë në raport me botuesit që minimalisht 20% zbritje të ofrojnë të gjithë botuesit. E mira është që shumica e botuesit në fakt shkojnë më tej se kaq. Kemi 20-70% zbritje të gjithë botuesit. Edhe kjo normalisht përbën edhe një lehtësi më të madhe për njerëzit që ata libra që kanë pasur qeft i kenë në bibliotekën e tyre personale, tashmë t'i kanë me një ofertë më të mirë. Shumë mirë. Më duket gjithë e presin këtë Panair në libre që me investu më shumë, sepse dim që gjatë vitet, si që thatë edhe ju më herët në fillim kretë të kësoj interviste, thatë që nëse nuk do të blenin, apo nëse nuk do të ledzonin, njerëzit sigurisht që nuk do të hapshin librarit shumë ta gjithandejnë, qendra ndryshme tregtare në kryeqytet, po ashtu edhe në qytetet ndryshme të Kosovës, shohim që investohet shumë në hapjen e librarive dhe po shpresoj që do të kemi edhe më shumë librari të tjera dhe çfarë të flasim edhe në ditët e tjera për libra, sepse edhen që i kushtojmë një rëndësi shumë të veçantë leximit. Patjetër, patjetër. Shumë faleminderit Edon dhe uroj suksese, ju përgëzoj juve shoqatën botuesve të Kosovës dhe shpresoj që do të shkojë gjithçka si më së miri edhe për këtë vit. Faleminderit shumë, normalisht ju mirëpresim në Panair.